Gjykata e Tiranës nuk beson dëshminë e Nik Muzin dhënë për Departamentin e Drejtësisë në Amerikë për llogaritë të letërporosisë së prokurorisë shqiptare për hetimin e aferës së lobimit rus, ku përfshi edhe kreu i opozitës Ulzim Basha. Në vendimin e siguruar nga Report Televizion, në faqin 26 të tij, gjyqtari Lazar Sallaku shprehet se nuk ka asnjë provë të faktojë dëshminë e Muzin, se ka marrë 500.000 dollar nga Partia Demokratike dhe pjesën tjetër prej 150.000 dollarësh nga Binjata Trade. Nëpërmjet letërporosisë është kërkuar të pyetet shtetasi Nik Muzin, i cili ka deklaruar se shifra prej 500.000 dollarë kanë shkuar prej Partisë Demokratike dhe shifra prej 150.000 dollarë Binjata Trade është përdorur prej Partisë Demokratike, thot gjykata. Teksa serë më tejë se gjatë shqytimi gjysore rezultoj se këtë deklarim nuk konfirmohet mas një prof të përdorshme e për rrejdoj nuk mund t'i nështrohet vlerësimi të gjykatës. Një tjetër argument i cili sipas gjykatës solli pushimin e çështjes është edhe përgjigja e institucionit shqiptar ku përkatësisht Drejtoria e Pastrimit të Parave thotë se Partia Demokratike ka kryer vetëm një transaksion prej 25.000 dollar drejt Muzin Capital dhe nuk ka asnjë pagesë tjetër. Pak ditë më parë gjyqtari Lazar Sallaku vendosi të pushojë hetimin e prokurorisë, e cila për dy vite nisi kryesisht hetim për pastrim parash, falsifikim dokumentash dhe e dërgoi në gjyq Ulzim Bashën, Arben Ristanin dhe financiarin e Partisë Demokratike Ilir Dervishi, vetëm për falsifikim formularësh, vulesh e stampash. Ende nuk dihet nëse prokuroria do të ankimojë pushimin e këtij hetimi, ndërsa gjatë gjykimit rezultoi se nga tre prokuror, Ervin Karanxha, Gjergji Tako, ishin për pushimin e pastrimit të parave dhe dërgimin e çështjes me një akuzë atë të falsifikimit të formularit, ndërsa prokurori Kol Hysenaj kërkoi kushtesë për plotësim hetimesh. Ky procedim u regjistruar pas shkrimit në revistën Mother Jones, ndërsa në Shqipëri shkaktoi akuzat të ndërsjellta politike mes mazhorancës dhe opozitës për përdorimin e financimeve ruse gjatë fushatës elektorale të vitit 2017 dhe lobimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës.